Ne i përshëndetemi nëse dëmë si shqiptar, pa urrejtje. Si shqiptar duhet si përshëndetemi. Ajo mendësia serboslave për shfarosjen e shqiptarve, nëse nuk mundet shpërnguljen e tyre nga këto, e nëse nuk mundet vetë fizikisht që t'i përdor shqip folësit në formate dhe platformat të ndryshme, në levizje të ndryshme, është po ajo që është embjellur në gjenin antishqiptar të politikës serbe. Edhe kjo tani, brenda levizje së Deçanit, tash po e quaj levizje të Deçanit, mund të ketë dhe duhet të ketë, pa tjetër duhet të ketë edhe njerës të ndershëm, të cilët janë bashkangjitur me një qëllim të mirë. Por, jam mëse i sigurt sa ata të cilët e ka nis ketë iniciativë, kunder fesë së shumicës absolute, kunder islamit, kunder muslimanve, kunder hoxalarve, viç në luftën e fundit 37 kanë ra dëshmor, është levizje që një formë, në një formë apo tjetër, në mënyrat ndoshta më të errëta sekrete, i shërbejnë mendësis dhe politikës sërboslave kunder shqiptarëve. Kjo është mendimi janë i palekunde. Vjetë sekunda. Ta ketë qartë publiku e një dashur shqiptarë, që është me zemër shqiptarë, se asë një kërkush prej nesh nuk ko asë gjë kunder islamit si fejë, si besim shpirtërorë, asë kunder katolicizmi si besim shpirtërorë. Ka më njërgu për islamit, ka të të gjërë. Jemi shumë qartë. Na nuk kemi, se na i kemi në familje, o, zëtë një luft si këna shpalë na islamit. I këna shpalë islamit politik, edhe biku që për i përkraf të politika të hëgjallarve. Lutem, edhe dyta, shpërngulljen për përmentu. Shpërngullja e shqiptarve, që shumë bo? A u bo si shqiptara si Turqë? Dy marveshe jënë mes Turqisë dhe Jugoslavisë, në 1938, ku shkruun shpërngullja e Turqëve, ku shpërngullja të shqiptaret, në 1953, Tito me Turqinë, shpërngullja e Turqëve, ku shpërngullja në shqiptaret, pra nuk është aje që po thëtë kë, është e kundrëta. Islami është bash në interest që politikës Beogradit. Ata e në të merru kur kanë ligju si njërës, po dojnë me kalun tjetër fej. Sepse që i pelqen atyne, jo që unë përduhune, se kërku që i përnaj. Zotri Bajrami, Zotri Gashi, knatësi që ishit sot në rëtërotur, falendrojmë qakë malë. Ne përshëndetemi nëse dëmë si shqiptar, pa urrejtje. Si shqiptar duhet përshëndetemi. Si shqiptar përshëndetemi. Ja dhe si njerës. A po, e dha mendimin tonë se cili, të lutëm. E po të lutëm. Hajde të lutëm. Hajde të lutëm.